Nalu pak, nalu. Ku po shkon bre? Ku shiti më të kallëzu o zotni ku po shkojnë? A di që na keni pare borxh? Po çfarë borxh që e ka fola, çka po bërteta, çka ki? Qysh më çfarë borxhi? Po dhe çfarë borxh vëlla, po me ditë kush Vllau e jot Remzia na ka parë borxh neve. Vllau jam? Po. Të po është borxh Remzia, shkon në lepe Remzis, çka kom punën me juve zotni. A e din ti sa beton ne kena pruna? S'ka më intereson mu çka beton na çka kene punë zotni, unë punë me juve s'kam. Ajo shtëpia e madhe me çfarë beton në resh? Kush ta ka pru? O ti zotni, çka keni bërë me Remzin? Ato var pazarlloshe dhe juve mu, udhën s'keni nevojë më Remzin e ki vllati. Po çan depo ça vëlla? Qysh? Po shkoj lepja porët Remzis, o ti zotni. Çka kom punën me të? Je orë po më del po më nxën udhën Remzia, Remzia, Remzia. A ke fol me mu për këtë punë? Bani selam Remzijës, ban çka ban. Më më dorën neshe zotni. Porët i dojmë shpejt. Porë shkon ja lyp Remzis atje ku jam mësu ti me të çka keni bu me të. Porë me mu hera porë dhe fundit mu udhën s'keni nevojë më prej për këtë punë në burr. Borxh nuk kam kurrgjë hiç. Es një udhë si u ka mësu, shkon e lyp në Remzin atje. Hajde. Vallaj, me këqyrë halal kë s'ka faj. More zot, more zot. Pse mbet puna? Me hyp nëpër tavona. Oh, me ardhë. Te vllavi. Ah, zot, zot. E, more zot. Ah. Tavan ka i vllavi. E, more vlla, more vlla. Po këshyre more vlla, tha edhe rrimë, si s'ka. Se ma be puna. Me ardhë në qëto. Këtë shpi. Që edhe. Rritë së rikam këta. Te po gjitha shpi. Typi borxhlive. Shaki o vlla. Qysh shaka? Shka ka në nëzej, shaki. Qysh më shenë ze po shallona e mirë me mende. Që bëra mirë shaki? Kush e ata që më nalën udhën në burr? Kush më mërë ato? Jo ndalë mërë ma ka ndalë udhën në vllau, të a i mërë mirë me mend mërë burra kin krya që ne ka bëni mërë. Shka ko bo vlla, shaki, shka i nëzej? Kush e ata borxhli tu që më kanë prej udhën në burr, pare për lipin. Kush Shka ka mërë me ty ato? Që atë kom vllau? A, pe të pasë zënë Po qysh s'ma kanë zonë mërë kush e ata burr, ma bëjke, jo që ti porët janë, na jepnin ato fol 100.000 lok vetëm me thonë udhë. A din mërë burr se pasha 20 të hunë, më ka orë, që të më ka orë mërë burr për juve. Shka kanë mërë me ty o vlla ato, shka kanë me ty? A jau ke kthy parët e Remzi? Po le mërë të fajki ka fajë, taj, taj të të shku miri, po jo të une. U edhe ti dhe Faiki njëjtin jo burr. Del ktheja parët njerëz mos ma berte hunat, që të më ka ardhë dhe zotni. Shka të thëshin atë, shka të thëshin? Jo kena më dhro, jo thërma Remzin, të më kërcnu. Qa po menoj që e kom kallajën e. Bëlli ka për shtëpisë reja të të prum nga to ik, qëshëm qësh na për gjithë ka to ik, më tru ty. Edhe në fund apet fajturën e mu po mlen. Mërë vlla, kum ke pru ti, as thithë së rrikan këtu. Po, mo, e lash gjitha të pasuni, e lash atje, edhe që to, po që tash s'kam shka me bo, veç moje me shka po tham. Që ato që ta kanë zënë udhën ty, o, kanë me pagu me gjak, moje me, që po tham. Me gjak kanë me pagu. Me gjak kanë me pagu? Po. E ti po menoj që unë dali lo më dhro ty, a më të reja diçka. Po kush janë më atë me ta zënë udhën ty, o, shqiptara, merr vesht. A jau ke kthy porët, a jau ke marrë porët, çka keni bo për një farë objekti ma përmend. Po shka ki ti, shka je përziti këtu? Si unë përzivën, ajo do më ka prej udhën, a burr, të ezë në punë të mia. Unë i tham, unë e foli me to, që tash u kam çu, që tash. More, hej. O, këshire vëlla, po, këshire. More, more, këto, more, zotit vra. Haj prej se do, more, more. Që të kam i prej. More, këto, t'ja po do më na bo bëdoll, më na me ronë bele me ta, që e ka thue? Këshire vëlla, që tash unë e dalë dhe i pres këta. Ato me ty s'kam punë kurgjo. Kam i preja, more vesht. Ti me kohën e thikës, ishe dolë kishe full vetë me ta, po si shorë puna, po të mshefët në tavan ty heq. Po të keqet, po. Jam shef, kur jam shef. Edhe kum kështu një gjithë parë. Që tash më kam e dalë edhe mira vesh me ta. Ma ka dhe qefin në atyre. Vëllo, Fol vëllo, fol. gëm që po them. Prej sëdet, a deli vron, a i prejn, a qa bën, deri sot kom rujt. Jo më nun ato të amën më të rujt e më të mshef prej tyne. Mu më ka orë puna be burrë, kom qu grun të vetë, me thmi. Sherri shty me sanëve t'jua. Qa po ta merr mendja ty për këtë punë? O vëllo. Të uru. Gollo. Ti pse ke qu gruan të vetë, ke gabu. Po vëllai ti ka pasur këtë punë. Prej sodin aton. Unë e mira me ta. Ti s'ki çka më kushton. Ato që ta kanë përket o ty, kanë me pagu shtrenjt. Që vëllai, unë punë s'kam me ta. Deri sot kum rujt, jo më nu më të rujt se vëllau të madh që të kam. Prej sodit, Zoti që orën ta boftë edhe ty edhe atine. Më ka orë motë e huna, o burr, nuk jam të mujt mo. Më ka orë motë e huna. Del, merë vesh me ta qysh dëni bënja. Me mu s'kam fol, biznes s'kam bo, kurr n'jetë me ta, kurr s'i kam po. Ja ka nisë më ma prej udhën, sa atë që rek të morë njerëzit vakt e pa vakt. O, vëlla, s'kan me dalë më kurrë me ta prej udhën, ngom ti mu. Se atë kanë punë me mu, O, edhe me kry. Faikin, jo me ty. O kry, a kam punë me ty, a me Faikin, jo që dëni bëni vllau jem. Unë që va, e ti, Se që po, po, del mirë me ta që dush bën. Qa kjo puna, burra? Qa bo me qatë bërqë? Po, Sadek? Si jeni? A jeni mirë? S'ka si jeni mirë po borxhin. Po, Sadek Remzia e ka paret borxh, nuk ja kam a vlo. E di që mi ka Remzia paret borxh, po ti je bashkë me të. Po, po vlo, na, na me Remzin bizneset e dome i kema, e veni është i jemi aty, ai ka investu. A mi ti mund që ata qelzet, a i merre vesh me Remzin. Po, po, bre Sadek, Largo prej këtu, largo, mani bre vlo. largo, largo Po, shpejt. pse? Je Remzi. Zoti ftyrën të marrë që më bonë ti. Veç edhe që kjo më desht. Ma morën kerën bre zoti shpirtin jo mort. O ti, që i ka pret? Që im ka të lypëm në aty gjithkon. Që more vëlla. Po munon edhe unë mi bo që të pare. Po s'di ka me e majtë mu. Ti maja ka dush, parët. More burr, a kuptoni jo jo. Me mujtë me gjetë, me vapë. Po s'u po muj me gjetë njerë. Boll të kena prit. Ose qiti paret, ose bëhet bërllog. Ai shoku yt, shpinë e shiti, kerrin ja murëm, e ti s'po gërzhitesh hiç a? Ore burra, a jeni në veti ju? Pare nuk kam. Kur t'i kam, qata kam i bon? Çka doni ju? A doni shpirtin ma mora? Çka doni ju? Kur e se parët be? Ko dorë që qita një ka me këtë punë. Shpejt! Ka dalë more burr. Ka se i kam të pare qëtu. Ka dalë. Ka dalë që të shikon të bërë. Ti që më vrit! Ti që më vrit! Kemi kemi apo? Ti që më vrit! Kemi po! Oh! Oh! Wow! Lëm, A mujtë axh? Qa të bësh? Që vëllojnë të neqtë. Qa ke mundë se tha qa ke vita? Se janë merret para një një ore, erdhën na arrestun bobin policia. Kanë që shë arrestun që e ka bërë? Po vëllojnë që të erdhën e ledhën më herët, është në kerr dhe e çun burg. Ne o qëtë mos e mërzese. Kom me dorë bobi, mos tanin. Qa me bu në vetë tash pa bobin? Si e vetë aq? Bashkë jena, ai na konë gjithë, ai na konë shok gjithë. Po, Mu më ki për gjithë shka zemra. Mos, Më shtani në bobi ko me dalë shumë shpejt. Hri në gjithë. Hajde, a hina, a hina mrena, hes me pushu pak se. Kë dhe kë dhe lodhë, a ka hongër buk? Po, më herët kum. Qu, hec, hec, hec me hongër dhe buk, hec. Hec, më së më bë. Hajde. Pa hongër shazan, hec. Hajde. O, po na morë jali mirë. O, more mirë, pash basi vajk. Tu nga tjeta. Tu nga tjeta. Ai, ja që shija. Mirë. Që e mirë si ti kënela, basi vajk. Ku është ai qeni? Cili qen, basi vajk? Qaj vllau jot, Remzija kua? Remzija. Se s'pe din ku Remzija, bele valla. Po ti djalë. Që një javë as telefoni s'pi bën jam tu e thirrë. Po, që me bo të shënë që se bën telefoni, basi vajk? Kush po të pet ty me bo më burrë veç kallëzom ku është? Po, që me bo me me? Ku është? Unë atje kerrin ma morën borxhlit, shpinë e kom shit për borxh, ai kërkun hiç s'gërzhitet. Tash faji jem, ty që ta kanë morë shpinë, ta kanë morë kerrin, tash hajde shfryjen mu këtë, basi vajk. O ti djalë, nuk jam ka shfryna kërkon, unë erdha me lyp Remzi, me Remzin kam punë. Ku a Remzija po të veti? Gjoje Remzin, mëre? Gjoje Remzin? Pse po vjen të une? Po ti e ki vllo? E kam vllo. Ti duhet me ditë ku a Remzija? A po do me ditë ku a Remzija? Ku e ki venin edhe ti, basi vajk? Bash, ku e ki venin edhe ti? Se të njëjtin një. Ku e pasna venin unë? E, ku e keni venin? Në burg, basi vajk. Në burg. Ku e ki, ku du të ti? Në burg. Në burg o duhet me pas venin edhe ti. Për çka unë në burg? Për çka? Për budallaqet e jua. Basi vajk, gjithë ditën e gotë, e dini fort mirë që keni bon ti me vllon tem. O ti djalë, ku a Remzija po të veti? O burrë, shep jam të thonë, në burg o Remzija. Për çka more në burg? Për çka në burg? Vishin njerëzit, ma rreshin derën sahat e çerek, vakt e pa vakt, të më lyp borxh pej meje, pa bigore hak të mos pos punën e kurgjë me ta. E tani çka u bo tani? Po basi vajk, unë sa mujta e kom ru edhe ato dhe ty. Kërdhelja jote me na ru mu e Remzin. Ti u bone me na ru neve. Fort e pas ke ru, kua ka ka ra n'burg. Ha që ke ru. Po basi vajk, në ato të me në një mënu më ru, si ty, si Remzin tem. Po erdhën në burra ata, ata i ranë, ky i ranë, erdhën policia dhe e mshelën burg. Qa me punën e nësë një ru gjithë o burrë. Edhe pasha Zotin qyre basi vajk, po vjen keq se jam i ri. Ti e din që jam, jam rrit me Ilirin, edhe kam respekt fort për atë djalë. Besa besa dhe hotri basi Xhafer rahmetlis, rahmet shpirti post. Se pasha një Zot, as ti as ai nuk e meritoni. Edhe diçka du me thonë, që të mushet menja me orë për diçka të mirë, që të me lypë të ënë, që është qatë më jene më të gjithë dikun, bujrëm derën që i leki sa kur dush. A beli vallohi, për këtë punë e fleshta, t'juat, edhe të Remzis tem, kur mo derën basi vajk mos ma shkel. Po më vjen shumë keq që po them, që pasha një Zot se meritoni as ti as ai. Që ka shdi më thonë. Po, anë, brane. Që ka që? Ditën e mirë e bërë basi Ditën e mirë. Por të mirë o pofshëm. Mora sot. Sa? Sillë, shtillë, sillë, shtillë. Biznese, zhbiznese. Me ta apet në shpi t'babës tem. Sa dhe me thonë jeta. Më në vanej, më në kënej. Gjithë atë munim, gjithë atë pare, gjithë atë. Se. E valloj. Mu më zanën në të vllaut. Se më tha ditë kërë krye po mja. E more vlla, tha ta pru zgjët e mes në shpi t'vjetër që të, shpi t'babës, e që të në rëshë kësha, s'di diqysh që shumë tha veç, i dul fjala. Thu që ai ka punë të atje more jashtë. A ka mujtë me gjetë puna. Me gjallnua. S'po kam as ftyrë me thirrë. Ma ngusht kurrë n'jetë s'i kom pas. Është që vje puna Deri që të shti me cikëm Apet n'shpi t'vjetër të babës. E more Ilir. A thua e din ai qysh jom metër, më. S'më ka metë ftyra as me thirrë, as me folë me ta. Ka me ja mojtë, çka me bo s'po di. Nuk po durohet edhe kjo gruja jem, më mësu kjo me pulla krejt, tash, apet ku ardhë nuse këtë nere. Dhe jeta që kështë këka. A, më e lirë. Allah dhe të bëhet që duhet që pa të thirë selam. Ilir? Alo, kush është? O Ilir? Faiku, Faiku jam. Edhe çka je tu dasht? Po qysh je vlo? Pa je tu punu a tu vyja? Mirë more shyqyr zotit tu punu jem, e tu vyjte, krejt mirë është. Për çka po më Valla Ilir. Besa që marre po m'vjen që të thirra. Me pas ti marre ishe kon ma ndryshe. E di, e di o vlla që s'kom lon ven po. Jeta koka e poshtër qështu. A po a? Jeta shumë e mirë vlla. Qito Ilir. Njerëzit janë të poshtër. E ku je ti tash? Shpi t'babës Ilir, apet. Qa ke lyp ti te shpia babës? U m'dulën fjalët e tua. A dulën a? Se sa isha atje s'ma dite vlerën as mu as babës. Shkoj me sy çel e me mall i shkreti. Ilir. Veç a e din. E di bre vllau jem që jom kallzu i poshtër e i keq. E nuk kom lon derë. Po keq jom met o Ilir. A kishe mujt me mu gjinë naj sen o Ilir. Kurrë punë ma keq s'i kom pas. Jo vallai s'muj me t'u gjinë hiq për sen. Qysh e ke lip e ke gjet, tash maja dertin. Po, po. Qysh po thu është. Topi s'e lun. A, hajde, hajde me të mira e kalo mirë vllau jem. Ani, ani Ilir. Jo me s'kam vakt. Më më fal, po ta qef që tani i vazonin të paktën. Hajde ditën e mirë e bëfsh se boll nxon jam. Ani Ilir, ani mos pengoj masi je nxon. E ishalla gjithmonë je mirë o vllau. Ha, more Ilir. Mirë e kiti. Se s'kom lonë ven për më m'nimu, as me ma dhonë krahën. Që ku më pruni apet? Hej, zot, apet më pruni, ku je marrë para 20 vjete? Tu pas atje shpijën e re me pulla me që ku më pruni këto. Haj, zot, në dorë tonë. A po të rrihet? Ku, ku, ku na pruni apet? Aj, zot. A pe sheh, qa na ke bo? Qa kom bo? Ti me ato dallaveret e tua, me biznise, me... Të konë me punu punë të hajrit. Ti po më kallzon mu punë të hajrit, të hajrit. Boll mirë je. Po vëlla mirë po doket. Kena mujtë me metë edhe pas to. Po i ty be nashta ma mirë i shkon, ishe mush men bele. Miliona të biznise. Të konë me punu, punë të hajrit si krejt dynjaja. Ti po më kallzon mu që po në që bëj. Pa i vëllohen që shto është kurse nga grun, që në qaj e met. Qaj e met. A peshe, të pas tullën atë për skajt. Boll i mirë edhe kë, punë po kryn, me fol po foli. Po, ide, punë po të kryn. Veç na le pa sen. U kthy ma pet ku i na konë para 20 vjete. A peshe se krejt i kënë, krejt shkun, na len vetën. Të në të mirat i kem, krejt i kem. A po të reshi jo? Jo, vëlla, veç po duhet me t'i sharrit drute, me t'i qa drute, me t'i palue, me ta dhe zjemin. A se kam mësu me pulla të krejt. Po normal. E, pa peshe, kur s'ja di kimetin që shta bje zoti. Ja, s'ja ke dit, ti. Ti s'ja ke dit se u dufti me bo me ato dallavera atje. Shkretit edhe ata ishin bo hallako, ma zi se na. Po, zoti lëmra, ti kam mërzit e mija, të lashet e mija dhe ti mos më gjenë. E që ato mërzit e tuat kujna ken? A veç tuat a dhe të mijat? Ti apo, këta si po kam qefën e që jo metë që shtu a? Pse e prune punën me ardhe që to? Ata të shkretin edhe në burg e këshin marrë. Po i ti a peshe, ti thuj lë me shëqër që si mra edhe në burg. Po e vëlloj, heq larg se ki. Edhe ti larg se ki, se edhe ty kanë marrë me të marrë. Po e vëllohem jashtë i lopësin ma mirë shumë e kisha punë në burg atje, se bukën me sahat ta bin atje, se me të mu ty këtu kam çakat. Po, po. A një shko? Shko lajmëro vetë, morin nashta, t'jekin qafe. A, po ki qefti, po. Po ty pëqy na që na bone mëre? Boll mirë je, pëqy legojnë. Po sha zotin herë se boll mirë e pote, me shpi, e me kerr, e me tëna të mira ti pote. E që si kimo, që do me bota, që do më tranu? Që shto ku të bëjsh dallavere? Ti po më kallzon mu dallavere, dallavere. Po normal se s'ti kishin marrë mos me bo dallavere. Se se ti me punu e me provu, unë kisha najtë si ti aty si... Pse s'më ke lonë ti që 20 vjet jerri të shpia, me rrit fmijt, me bo bukën, me bo këta, me bo ato. Se që po të them, mos ma rreth të tavolinën këtu, të nejtë rri, mos të nejtë, shko te baba jot. Po pasha zotin as njetë se këm, as njetë se këm. Ja kemi pru që atë punë qysh jënë konë, janë aty pas këm më do, pra. Ma si po më shku, po më thu shko te baba jot. Po vinë aty, veç po, preti, veç, veç hape gojt, ja Vinë pra, kur të punojsh punë që është duhet vinë. Se mos me bo dallavere ty bën tashin. Këndë me shti këto? Këndë me shti në qëtë shpi, hajt? Po valla se na tren vishin plot, mos atë na patë lodh. Si ke lon ti? Jo si ke lon ti me këtë jo, valla, ti si ke lon. Me këtë gohaçk. Hiç ti si ke lon. Çu hiç po pishtuet. Çu shka si të do mirë që të najsan me unga naj naj çan se diçka. Se kam bëma mikserin ta bëj. Qëllim jo, mikser? Qatë mikser që jo, kom harro mikserin. Çu, çu, shka si të si për po. Njetë se kam. Çu! Ja, po shkë te mama jeme, se më the shko te baba yt. Se kam atë na fok me shku, e më rahatu, bile me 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 nejtë vetë, me di që jam vetë mos me ma hongër kryt këtë. Shpilojna për që të Vallaj unë e këshyra, dikun 100.000 euro po na u bojke me investu që të. Ue, ku që shumë pare jenë. Shumë po po ja vlejke. Po, Masi ja vlejke, Masi ki investojmë. S'është problem. Ani më pse ja? Investojmë, kena pare. Masi jemi tretë bashkë, Po, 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 heqëm stani. si kur gjithë. Po, dja, ma u lodh, bre. Sheni më jo? Heqe, heqe dur, heqe dur, lo. Heqe se s'jena orë për këtë punë, s'kene nevoj. Rre rahat, hiq më stani. Qa një kalifni, ku qeni jo? Qa po lipëm? Në orë me, me kry do punë bre burë, me qitë do sa në vi. Kjo është lojë faike. Faike për njëne. Lojë faike, po, po. Po të kujtohet që ja këne morë shpinë, ja këne morë kerrin. Ja, borxhi o borxh. Po unë pe di që borxhi o borxh. Po i morë, më morë vesh për qatë farë shpije, tina. Se mora vesh edhe një kerr ja kishi pas marrë. Sa edhe kerrin ja marrë, po. Kerrin e pas qafë, se s'kam shka i bëj. Po, shpinë e tina e marrë me këthy. Po zotni, që shpo menon të me këthi atë shpi? Du me ditë me më konë më i qartë pak. Qysh do me kthy atë shpi? A tha ky borxhi është borxh? Po. Edhe po jau kthej borxhin. A, ashtu, tjetër muhabet është. Ju veç një sen duni me kallxu se sa. Sa po thonë? 70.000. 70.000. Jo, 70.000, 70.000 janë pare shumë. Po ti zotni, a do të bëj 100.000 unë? Jo, jo, nuk po puna me punë 100.000 o burr. Një herë orë se këne lonë njërën jashtë, ja këne morë shpina, ja këne morë kerrin, a pak të duket juve. Qëre? Qa këne bon, qa këne bon jo me faikën e burr. Ajo problem juve. Djali u met, asa nena, as nena, kjo orë me kry këtë punë, një herë e mirë. Kryet puna kur t'i lani 70.000 euro. 70.000 euro janë pare shumë, o zotni. S'kena nevojë me bisedu ma shumë veç ose që ku dira të Zotni, po doja paret, boj marrëveshje, po jo, mundi me ec. Ngoni që po e thon. E, mos. Se kjo nuk ka ndodhë as për faj temin e as për faj të këtina, o ndodhë kejt për fajin e vllaut këti, po kur o puna për këto, na jena dytë bashkë, se na rritë si vllaznin bashkë. Mirë, edhe? Edhe që po jau jap paret, 70.000, 70.000, se unë s'jom konë këtu pare, jom konë jashtë, unë e tash jom ardhë. E, a o të jetë, nështë të bojmë marrëveshje. Sa Jo. për këto, asnjëherë. Jo, jo, jo. Hatri jema? Po. Jo, valla hatri pare, se nështë hatri jem kurrë. A po të lidh naj sen e mirë me të që pe thu hatri tina, ha? Po, zotni, Ngoni, Jo bre burr, jo, se do të më qit kapakun të qysh o burr, një herë e mirë, Shoj shoj pare t'je bojmë, si lëmë pare që ku dira. Që na japin Vazhdojnë ai pare. që më. ashtë qashtu. Pja japum letrat, pja kthejna shpinë. Bojmë marrëveshje. Që ku i ki 10.000 euro? I keni kopar. Nesra, nesra ju pres më mëngjes me mi prun që ato farë dokumentat shpisë tina. E, kur t'i bini dokumentat, ja u jap edhe 60.000 tjera. Po, zotni, jo po. Jo, valla zotni s'jam hiq, se jam punëtor i krahut. Krejt na ka kena ka një punë o ti. S'm ka faj mu kërkush pse vllau jem o hin telashe, po nese. Nesër na ti bim letra, ti e be paret. Për ndryshe, kur gjo. A është mirë, po. Mirë A është, thonë mirë që është që është për laj. Ndryshe s'ka tjetër ma vetë. Veç edhe diçka dine. Qysh me mësu jo me faikën, me bon ato farë thëshne honët e juva, kjo është e liri llojit tina. Borxh djali nuk e ka, o të mënu me këty borxhin me nxjerr shtëpinë e babës vet. Për zot zotit mos e bëni njerët në qafë. Që kash muhabet. Porët ja u dha koporin, porët ja tjerat ja u jep nesër, ja jep një dokumentat dhe pa dokumenta mos e nisni. Se nuk kryhet kjo punë pa U dokumenta. kri ki muhabet edhe ju pa Po, pare mos u nisni. Ki muhabet u kri. Ma kanë zonë edhe oborin e shtëpisë babës, se ja kanë marrë shtëpinë atij, ma kanë rrethu edhe oborin e babës. O, s'kam faj këta vëllove. Fojt e tërkon. Na me Po, kem qa me bon, dokumenta, s'kem ju qa me me bon. parë dhe kjo punë krit. Nesër i merrni edhe pare tjera, i bini letrat krejt edhe mirën vesh kysmet. U bo, Sa ka okej. budall, sikur vllau jem, ka me pas edhe gjithë si ju qështu. Po tash. Hajde. O, Baci Bajek! Baci Bajek! Kusha? Hajde, hajde, Baci Bajek. A je mirë, a qysh je? Na mirë. Qa u bëne? Që është të djallak? Qysh je vetë? Kur qysh? Ja, mirë. Mirë, me Baci Bajek, mirë, a qysh të ndam. Qa po bëne, qa po vyne? O, Allah, e sa, qysh të. Vetë qysh je me shtit. Mirë, mirë, qysh të. Hajde. Jo, jo, s'po kam pak Baci Bajek, veç fola me Ilirën. Qysh ish? Mirë, be Baci Bajek, si ngorë vetë, mo. A i kështu punua të mirë. Po e vallaj, të punu ka pak, të mënu, mirë po thotë, qështu. E më ka qu pak me punë me ordet e ti ki se lomë. Pe i lirë shtë dy paqeta cigarë të dashin. Hajde, lirë, bre. Edhe shtë dy e ki me me, Baci Bajk. Edhe pse vallaj, se ke meritu heq veç. Edhe pse bënëm të Ua lirë, e rritë, ty e i lirit. Ma bala dhe dhe burë. Shuj. Prit, më shtë 2 minuta. Po qysh është i liri? Mirë. Mirë. Prit, më shtë 2 minuta, pa s'vaj. Prit. Ha, more vëlla. Oj, Lede. Po qysh të kam a vlla? Shi. Mirë me vlla. Mirë që është. Qysh e ku meritu. Hajde Vlla, vlla. vlla, të kam. S'kam me ku me qu. Ha ty pas vlla. Vlla, ta kom, ta kom falë. Ta kom falë, vlla. Dhe se ku meritu bre. Ta kom falë. Ah, bre vlla, sytë më kanë qorru me të pa. Hajde ju.